Nisur për paraditën e së hënës në Bruksel, takimi i Këshillit të Stabilizim Asocimit Shqipëri-Bashkimi Evropian. Delegacioni shqiptar përfaqësohet nga ministrja e Integrimit Klajda Gjosha, ministri i Jashtëm Ditmir Bushati dhe kryetaria e Komisionit të Integrimit Melida Bregu. Nga ana tjetër, delegacioni Bashkimit Evropian kryesohet nga komisioneri Johans Han dhe ministri i Jashtëm i Letonisë. Rreth 18 orë pasi vrau babain e vajzës me të cilin kishte qenë i fejuar 2 vite më parë dhe plagosi nënën e saj në banesë, policia e kryeqytetit e ndihmuar dhe nga forcat e ndërhyrjes së shpejtë arrestoi autorin Altin Aluku, 38 vjeç nga Kashari. Burimet e policisë thonë se Altin Aluku u kap pranë fshatit Prush rreth orës 3:20 minuta. Mësohet se gjatë arrestimit Aluku nuk ka bërë rezistencë ndaj efektivëve të policisë. Ndërkohë gjatë orëve të mbrëmjes të së dielës u arrestua edhe babai i autorit të vrasjes, Skënder Aluku, pasi gjatë një kontrolli të ushtruar në banesë, ju u gjetën dhe sekuestruan 170 fishek. Altin Aluku u vrau mëngjesin e së dielës, ish vjerrin e tij Lutfi Xhaferin, 56 vjeç dhe plagosi bashkëshorten e tij, Naimen, 55 vjeçe, e cila pas marrjes së ndihmës së nevojshme, ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri ka publikuar masat e para të marra ndaj shkelësve kryesisht të sinjalistikës rrugore dhe të denoncuara në komisariatin digital. Nisma më e fundit u lançua pak ditë më parë dhe kushdo përmes një aplikacioni të thjeshtë mund të raportojë në kohë reale shkelje të ndryshme ligjore, që nga problemet me trafikun, dhuna e deri te korrupsioni apo ndërtimet pa leje. Në një nga denoncimet e kryera në komisariatin digital është edhe një automjet policie që ecën në rrugë në krah të kundërt. Bashk me rezultatet e tjera, ministri ka publikuar edhe masën e vendosur ndaj shoferit të mjetit të policisë, të cilit i është hequr patenta për 6 muaj. Këto janë masat e para që janë marrë dhe janë lançuar nga vetë ministri Tahiri në rrjetet sociale, si një përpjekje për të nxitur qytetarët të vijojnë me denoncimet e shkeljes së ligjit. Ministria e Energjisë dhe Industrisë ka përmbyllur fazën e parë të kontrolleve dhe verifikimit të subjekteve që ushtrojnë veprimtarinë e tregtimit me shumicë të lëndëve hidrokarbureve. Ministri Gjiknuri ka firmosur kërkesën për revokimin e licencës së 23 kompanive të tregtimit me shumicë, të cilat nuk kanë përmbushur kërkesat ligjore të kapaciteteve minimale dhe kushteve teknike. Shkresa e ministrit është dërguar Qendrës Kombëtare të Licencimit, Drejtorisë së Përgjithshme të Tatimeve dhe Drejtorisë së Përgjithshme të Doganave. Ministria e Energjisë të vazhdoj kontrolet e të gjitha subjekteve që nga prodhimi, përpunimi, transportimi dhe tregtimi hidrokarbureve nga pikat e shumicës dhe pakicës. Përmes ndryshimeve në ligj të kryera vitin e kaluar, është bërë e mundur tani më ndërhyrja edhe tek impiantet e përpunimit. Sipas detyrimit ligjor, sot asnjë impiant nuk mund të përpunojë naftën bruto, pasi këtë mund ta bëjë vetëm një rafineri. Të gjithë impiantet duhet të plotësojnë kërkesat ligjore teknike për të licencuar për përpunimin e nënprodukteve të naftës. Ndërkaq, Ministria e Energjisë dhe Industrisë po harton ndryshime të reja ligjore që synojnë ashpërsimin e masave ndëshkimore për raste të abuzimeve me standardin e cilësisë së lëndëve hidrokarbure. Ka vijuar edhe gjatë javës së shkuar puna e përbashkët e policisë së shtetit dhe OSHE-s në të gjithë vendin për evidentimin dhe vënien para ligjit të autorëve të vjedhjes së energjisë elektrike, si dhe për ndërprerjen e lidhjeve të paligjshme. Policia bëri të ditur zyrtarisht se gjatë javës së kaluar janë evidentuar 27 raste të vjedhjes së energjisë elektrike me 28 autor, ndërkaq janë arrestuar në flagrancë 9 persona, të cilët akuzohen për vjedhje të energjisë elektrike. Është ndaluar gjithashtu edhe një inxhinier i OSHE-s. 10 persona janë shpallur në kërkim dhe 10 të tjerë ndiqen në gjendje të lirë. Po gjatë javës që lan pas janë ndërprerë 1111 lidhje të abonentëve debitor dhe 27 lidhje të paligjshme. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve pritet të miratojë të hënën akreditimin e 31 vëzhguesve afatgjat, pjesë e misionit të OSBE Odir, që do të monitorojë zgjedhjet vendore të 21 qershorit në Shqipëri. Ekipi vëzhgues që kryesohet nga ekspertja britanike Andri Glover nisi zyrtarisht misionin në Tiranë më 15 maj, që nga viti 1996 ky është misioni 12 që Odir sjell në Shqipëri, ndërsa i fundit është ai që monitoroi zgjedhjet e përgjithshme të 23 qershorit në 2000. Në nisje të punës, shefja e misionit tha se ekipi vëzhgues i drejtuar prej saj do të ndjekë të gjithë procesin zgjedhor, përfshirë mbulimin dhe pasqyrimin e tij në media. Gjithashtu, Glover theksoi se vlerësimet e misionit do të jenë tërësisht teknike, ndërsa raporti përfundimtar do të dalë në 8 javë pas mbajtjes së procesit zgjedhor.
Qindra përkrahës të opozitës në tenda dhe qiell të hapur kanë qëndruar përgjatë gjithë natës para qeverisë maqedonase. Protestuesit janë shoqëruar nga kryetari i partisë opozitare LSDM Zoran Zaev dhe të gjithë drejtuesit e kësaj partie. Zaev theksoi se do të vazhdojë protesta dhe qëndrimi para qeverisë deri në dorëheqjen e kryeministrit Nikola Groeski, por ky i fundit në një intervistë për një televizion proqeveritar tha se nuk do t'jap dorëheqjen dhe as nuk do të pranojë një qeveri kalimtare. Partia e tij në pushtet MRO, DPMN ka vendosur që të përgjigjet me një antiprotest që do të mbahet sonte në mbrëmje në Shkup. Përfaqësuesi i kësaj partie, Ivica Konevski, i bëri thirrje qytetarëve që të bashkangjiten protestës së tyre për një Maqedoni me të ardhme më të mirë. Ministrat e jashtëm dhe të mbrojtjes së Bashkimit Evropian pritet të miratojnë një mision për shkatërimin e anijeve që përdoren për kontrabandistët nga Libia. Gjatë një takimi në Bruksel, ministrat do diskutojnë gjithashtu edhe për strukturën e komandimit dhe kontrollit të misionit. Kjo është pjesë e përgjigjes së Bashkimit Evropian ndaj numrit të madh të emigrantëve të paligjshëm nga Afrika dhe Lindja e Mesme, të cilët kalojnë detin mezdhe për të arritur Europën. Më shumë se 1800 emigrantë kanë ndërruar jetë në mezdhe në 2015-ën. Kjo është një rritje 20 fish krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit kaluar, duke folur para mbledhjes, shefja për politikë të jashtme e Bashkimit Evropian, Federica Mogherini, tha se pika kryesore sot do të jetë vendimi për të nisur një operacion, operacioni Bashkimit Evropian në det për të çmontuar rrjetet kriminale që po trafikojnë njerëz në mezdhe, ne po shohim për një partneritet me autoritetet libiane. Nga ana tjetër, Bashkimi Evropian po negocion me Kombet e Bashkuara për të patur një rezolutë nga Këshilli i Sigurimit që të japë mbështetje ligjore për operacionet ushtarake në ujërat libiane.